është mirë për ta pasë, se është e para herë në Tetovë e ndëgjova se është. Unë do me thonë merëm me që këtë punë përmi 20 vjetë me tuninga, me kere shpejta. Edhe është mirë, pak do ma mirë organizim, unë jetoj jashtë edhe kum po ma mirë, ama si për s'para në herë, nuk është tjeshtë. Po mirë, ti edhe shpine ke sigurisht ma mirë jashtë sa këtu? Ajo, normal. Merët si këta qunat kanë cilë diçka unike për herë parë në Tetovë dhe kjo sigurisht meriton respekt dhe mirënjohje. Absolut, absolut, nuk diskutohet. Na u prezento për gjithë ata që ndjekin me cilin flasim. Unë jam Burimi, jetoj jashtë në Zvicër. Këtu për ndryshe jam prej një fshati i vogël, është në Tetovë, e ka emni në Zurmisht. Është, si të thomë, nuk është shumë i njofshë të i takon komunës Zhilinës. Sot ti fshati ndoshta s'është i njofshë, po ti ke ardhë me një Ferrari që zbukuron faktikisht gjithë këtë, si ta quaj, vendin apo këtë galeri të super kereve të shtrejta. Pse vendosë të vishë dhe të knaqë fakti që e këtu? Qire, unë si simpatizanti kerave shtrejta, do me thonë kerave luksoze, gjithmonë ato më ngrejnë, ajo është një, nuk shkon ajo me dash e kije në gjak, edhe gjithmonë kur në të gjonë t'i shkat e t'il, do të vishë edhe do t'a përjetojsh edhe t'i atë. Pëlqen edhe konkurenca, faktikisht edhe veturat, makinat tjera, shojmë oldtimer, shojmë kere shtrejta, shojmë vetura të themi mesatare, por me një dizajn interesant. Pëlqen gjithaj lloj-llojshmëri e veturave këtu? Pa tjetër, pa tjetër. Do me thonë, unë nuk do të me thonë se kini Ferrari edhe tjerat nuk bojnë. Si cili, si cila marka e ka atë kvalitetin e vetë dhe mendoj se është shumë mirë, që se ka markat të ndryshme, është shumë perfekt.